22 Mateu, jeta 11-12. Kapa dhita δηλαδή 22 Μαθαίο, ποια εδάφια, cilat παράγραφα? Jeta 11-12. 10, 11 και 12. Κάπα βήτα, Μαθαίο. Shëmbëltyra e dasmës. Η παραβολή του γάμου. Ναι. Dhe ata shërbëtorë dolën nëpër rrugë, mblodhën të gjithë ato që gjetën, të këqinj dhe të mirë dhe vendi i dasmës u mbush me të ftuar. Atëherë mbreti hyri për të parë të ftuarit dhe gjeti aty një njeri që nuk kishte veshur rroba dasme. Dhe i tha: "Mik, si hyre këtu pa pasur rroba dasme?" Dhe ai mbylli gojën. Ποια είναι η ερώτηση? Pyetja është, rroba dasme çfarë do të thotë? Τα ημάτια γάμου τι σημαίνει? Edhe si, domethënë, u fut në dasëm ky njeri, apo ishte pa futur në dasëm? Ήτανε μέσα στο γάμο ή ήτανε πριν μπει στο γάμο με το ένδυμα γάμου? Ναι. Πρώτα απ' όλα να καταλάβουμε εδώ πέρα την παραβολή όλη από την αρχή. Por para se gjithë ashtu do ta kuptojmë këtë shëmbëltyrë që nga fillimi, të gjithë. Οι πρώτοι που καλοί είναι οι Ισραηλίτες, αλλά δεν δέχτηκαν, είπαν αγρόνι γόρασα. Të parët që tharret janë Izraelitët, por nuk u futën në dasëm, sepse thanë kam mbledhur toka me lërhat. Η δεύτερη μερίδα που καλεί τώρα είμαστε εμείς από τα έθνη. Pjesa e dytë që tharret tani jemi ne kombët. Τους είπε ο Παύλος, θα το δείτε αυτό στις πράξεις των Αποστόλων, αφού εσείς δεν κρίνετε αυτούς αξίους της αιωνίου ζωής, εμείς στρεφόμεθα στα έθνη. Ju thot Pali tek Veprat e Apostujve, derisa ju thot nuk e pranuat predikimin, ju thot Izraelitëve, po drejtohen tek kombet. Και ο Λουκάς έχει μια τρίτη περίπτωση, Dhe Luka ka një rast të tretë, οι οποίοι λέει αναγκάσατε να έρθουν. i cili thot se i detyruat të vinë, Γιατί υπάρχει ακόμα λίγος τόπος. sepse ekziston Υπάρχει ακόμα τόπος, όχι λίγος, υπάρχει ακόμα τόπος. i detyroni thot të hynë në dasëm, sepse ka vend akoma për ta. Αυτή τώρα θα είναι τις ημέρες του Αντίχριστου, οι οποίοι θα αναγκαστούν δια της βίας να μπουν αυτοί. I detyruan të hynë në dasëm, do të jenë ato që do të detyrohen të hynë të 7 vjeçarit, domethënë që u futën sikur u futën në dasëm. Γιατί εκεί λέει αναγκάσατε. Sepse aty thot detyroni të vinë. Εκεί λοιπόν είναι βάζεις το χάραγμα ή δεν το βάζεις. Δεν είναι εύκολο. Tek 7 vjeçarit që thot e vën damkën apo nuk e vën. Τώρα, αν θα δείτε εδώ πέρα, δεν έχουν μπει μέσα στο γάμο. Tani po të shohim këtu, nuk kanë hyrë në dasëm. Πριν μπουν μέσα στο γάμο, ο βασιλιάς κάνει επιθεώρηση. Përpara se të hyjnë në vendin ku bëhen dasma, shkon mbreti dhe bën një kontroll. Φαίνεται ότι ο βασιλιάς είχε εκεί πέρα άφθονα ρούχα και όποιος πήγαινε, γιατί τους βρήκε στο δρόμο τους πιο πολλούς, τους έδινε και άλλα ρούχα. Duket pra që ky mbret kishte shumë rroba dhe i merrte njerëzit nga rrugët sikur i merrte dhe u jepte rrobat e dasmes. Και κάποιος νόμιζε ότι τα ρούχα του ήταν καλά. Dhe dikush mendoi për rrobat e veta se ishin të mira. Αλλά μόλις τον είδε ο βασιλιάς του λέει, φίλε, πώς ήρθες εδώ έτσι? Por sapo e pa mbreti tha, mik, si hyre ti këtu, si erdhe këtu? Είναι αυτοί που λέει η Γραφή ότι πολλοί θα θελήσουν να εισέλθουν, αλλά δεν θα δυνηθούν, δεν θα μπορέσουν. Është ajo që thot shkrimi se shumë do të duan të vinë, por nuk do të munden të vinë. Γιατί πάνε με το δικό τους τρόπο. Sepse shkojnë me mënyrën e tyre. Το λέει ο Παύλος στη Ρωμαίους επιστολή. Këtë thot Pali tek letra e Romakëve. Ο Ισραήλ λέει ζητών νόμο δικαιοσύνης, εις νόμο δικαιοσύνης δεν έφτασε. Izraeli kërkonte ligjin e drejtësisë, thot, por në drejtësinë e perëndisë nuk arriti kurrë.
Γιατί δεν ζητούσε εκ πίστεως. Πήγαινε με τα έργα του. Sepse nuk kërkonte me anë të besimit, por shkonte me anë të veprave të tij. Ναι, αλλά κανείς δεν μπόρεσε να δικαιωθεί με τα έργα του. Pra askërkush nuk mundi të shfaqsohet me veprat e veta. Εδώ λοιπόν είναι άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να πάνε με τα δικά τους ρούχα, με το δικό τους τρόπο, Këtu janë njerëz të cilët mundohen pra të shkojnë me mënyrën e tyre ose me rrobat e veta και έφτασαν μέχρι την πόρτα. dhe arritën deri tek dera ku bëhen Αλλά hidasta, δεν μπόρεσαν να μπουν μέσα. por nuk hyn dot në te, Γιατί δεν έβαλαν τα ρούχα που τους έδινε ο βασιλιάς. sepse nuk veshën rrobat që u jepte mbreti. Εμείς θα μπούμε με το ρούχο το οποίο μας καθάρισε ο Ιησούς Χριστός με το αίμα του. Dhe ne do të hymë me rrobën të cilën na e pastroi Krishti me gjakun e tij. Το αίμα του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού, καθαρίζει εμάς από πάσης αμαρτίας. Gjaku i Jezu Krishtit, birit të Perëndis, na pastron ne nga të gjitha mëkatet. Με αυτά τα ρούχα θα μπούμε μέσα, αδερφοί μου. Me ato rroba do të hymë, do të futemi. Αμήν. Amin. Τώρα επίσης σε αυτή την παραβολή δεν λέει την νύμφη, Gjithashtu këtu tek kjo shëmbëltyr nuk flet për nusën, γιατί ο σκοπός της παραβολής δεν είναι να μας δείξει ποια είναι η νύμφη, είναι να μας δείξει ποιους καλεί ο Κύριος στο γάμο, να είναι νύμφη. sepse kjo shëmbëltyr nuk na tregon se kush është nusja, qëllimi i kësaj shëmbëltyre është të na thojë se kush është për të hyrë që të jetë Δεν θα bashkë. δείτε σε αυτή την παραβολή τη λέξη νύμφη πουθενά, Pra në këtë shëmbëltyr nuk do ta shihni fjalën nuse askund. γιατί ο στόχος της παραβολής είναι να μας καλέσει όλους για να λάβουμε μέρος στο γάμο, είμαστε νύμφοι. Sepse qëllimi i kësaj shëmbëltyre është që të na tharras të gjithëvet dhe të marrim pjesë në dasëm, pra që të jemi të gjithë nusja. Αμήν.